Punonjësit e aeroportit të Rinasit kanë njoftuar se udhëtimet në të gjitha shtetet do të nisin pas orës 17. Paraditën e sotme në orën 10 ishte parashikuar të kishte një fluturim drejt Bergamos, por u anullua. Në kull ende nuk ka kontrollor. Aktualisht në ambientet e aeroportit ka një numër të madh udhëtarësh që presin të fluturojnë në destinacione të ndryshme. Për ditën e sotme janë parashikuar 38 fluturime nga aeroporti i Rinasit. Mbi gjysma e tyre duhet të kishin kryer ulje apo ngritje nga aeroporti i Rinasit.